más cómodo rota, no copro mu, vitri, no co preude, vitri, jutonjeni tu prit, viteneri, me familie, unium ktu vet, e com re, baba dimrin, onde ne com prish, mieka ne com ek, kere ne com viel, sco preude viteneri, as per musco, si suce, se tu mea fut, ce cotrsa, Ti kompit mezorota, edhe këta kaproj, dona mi qun hava, zdona milion rahat, as të edonin për juve, apo dini ju, s'ko vitri për mu, nuko as për juve, kjo është fundi I babadimrit, edhe I dhurotave, 2017 është viti që dek babadimri, edhe fundosen dhurotat, krejt dhurotat, e botës kanë më fundos edhe kanë me eksplodua nuk ka 2017